Mund të them se kanë qenë dy arsye themelore që neve na ka shtyt ta marrim një veprim të tillë. Nëse marrë kemi pas një periudhë relativisht gjatë kohore që kam biseduar me Zotin Kurthi, lidhur me relacionet që ne kemi pasur atër me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka pas kërcnime nga shëmbat, sa do të ndërmarin masat të njanshme, ka shi Kosovës, në qofë se ne nuk heqim taksën, për atë periudhë që le shte vënë, ose tarifën që shte vënë për produktet sërbë, dhe në qofë se nuk kryojmë kushtet mbashkëpunimit dhe të fillimit të dialogut si një proces të paqës edhe të prosperitetit ashtu si që vlerëson një shtetë të bashkuarat Amerikës. Ne pësua me programin e MCC-së të sfidave të milenjumit, sepse atë e blokuan për një periudhë caktuar kohore, pastaj kishte edhe paralajmërime se mund të tërhiqen edhe trupat amerikane të cilat janë në Kosovë, në qoftë se ne nuk tregojmë nga dëshmërinë tonë për paqë dhe për marrëveshjen këtë pjesë të Ballkanit. Dhe e Ta dyta lutem po të kjo e paralajmërimit për tërheqjen të kohëve amerikane. Më vonë mediat kanë raportuar ose kur është bërë një grafik e fake news-eve, një prej atyre që është konsideruar fake news-i më i madh i raportit ndërkombëtar për mediat është lajmi për tërheqjen e trupave amerikane nëse nuk largohet qeveria Kurti. Madje për këtë është akuzuar direkt edhe ishi dërguar special Richard Grenell. Realisht, në diënin tuaj ka pas një kërcënim të tillë se do të largoheshin trupat amerikane apo ishin një presion ndaj jush për të rrëzuar qeverinë Albin Kurti? Tani, është vështirë, unë të them se qëfar ka qenë e vërtet në atë proces, por ajo që ne kemi dëgjuar dhe që ne në kanë thonë, është se ka pas senator të shteteve të bashkuarat të Amerikës e këte e kanë thonë publikisht, e ka thënë, në vërtet e ka përcjellë dhe grënjë dhe vetë, se ata në atë kohë, dhe të pandoni paralajmërin para prakë, kanë vepruar në tërheqin e trupave nga Iraku dhe trupave tjera të shteteve të bashkuarat të Amerikës, dhe ne jemi friksuar se po na ndodhe dhe njeve në gjë e tjilë. Askush nga shtëpia e bardhë s'ka dalë që të demantoj thënjet e tjila edhe të thotë se Nuk e ajo ndjekim. që farë një kongresmen, po thot, në vërtet një senator, po thotë nuk është politike shtëpisë bardhë ose politike Pentagonit ose politike departamentit të shtetit. Ju personalisht, ju a ka thënë Richard Grenell se mund të tërheqim trupat? Nuk e ka thonë në mënyrë eksplicite, por gjithmonë i kanë përcjellë deklaratat që kanë dhënë zyrtarët e lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne këte, pastaj jo kemi dërguar edhe Parlamentit Evropian, për shkak të studimit të cilë është bërë atje lidhur me lajmet e rrejshme, dhe kemi argumentuar se do të kjo s'ka qenë çështje jonë, LDK-s ose sekretarit LDK-s, i cili në një formë ka rishpërndarë lajmet rrejshme cilat kanë ardhë nga SBA-t, por kanë qenë deklaratat zyrtarëve më të lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, cilat ne s'kemi mund të mohojmë ose të pohojmë, por e kemi marrë si të tilla, dhe jemi friksuar se në qofë se trupat amerikane të rrihiqen nga Kosova, atëherë ne do të rrezikojmë stabilitetin dhe pavarësinë e vendit tonë.